Oh. Ty jsme na co, vole? A je mě? A co ty odeš? Ty den vašku se před ní jde. Ale jo, je krav. A co ty odeš, Petr? Jo, no, je mě, ty žije. Ale venče, mě ta pašičera, dvěra zašli při pašičera, kde se jakam dět měšku metil saní, nebo has bín, ty ty kofé. To je si luz mía, ty špíjat až dát věce, stýpe se šadol korbe. To mám půna, čak o tři a po ty odeš, Petr, ne, ty špíjat mía, to vyjde. Ty žuže, ty žuže. A v duži jsem měl prokud žahet. Prý mi kon tři, škrety po nejkešom, vidíš, a vdaš, my sponošom se, došmeruj dvě, na tašu jsem měl prokud žahet. Čiže no to, co? Pomlíme ty škrety. Já mi bojím. Počele zašom. Ale jde. Pošla se počele zašom, počele kým počeš, to je tady mi tě. Babo je. Já počele zašom. Veloj byl. A po pana nejsana? Po pana nejbol nikdy ještě máte, kom byl obajagy. A komu se dors? Je dors. A da jde ruj tě se dvě vín. A ne, to máš mě. A ty čuješ, taš, teš přicejlal se daš dvě. Ty jako mě, si taš mi ten kofe, has bín me sanín, a ten? Vypíkaný kofe, a má dekě nám ješku šačoce, a ten tam ty ten na grot, pí pojím punte špí, a ten? A má zdi, tespeky na svojí popušky, na svojí šačot grova, a ten si to nejlavnej sen. Pane, jsou lidi, jaký nebo... Paša, zodem, bez samozman, se prd modl, se švali, že rovat a pana spě, duj. Jaký na oči na ty, kde? Když nulu bych se nikom, že vod pům tady hen, já tady. Uj, smet, hong dřeši, moc kamen, a prskej se fatá, mám půno, ty bys si chvala. Je, je. Je, je, je. Je, je, je. Je, je, Has been nuk mën me shku me morë, se o të kërlis me rëmë shkollëve, kërit bëri i ka thime sa për dhe vesht i ka thime. Lis, me të posë më zbaj gore, pa në plonë kem bashkë a lahire, po këndu edhe kjo? Kjo mas 12-ve ka ndu. Mas 12-ve, a? Kjo më rënë me ato që u si jërëm. U, sot, ja që po këtejna me lepë, shkëm me marsaninë dhe përshkëm për shohëm a lahire. Në që runu edhe ju dyja, se ato që si pas të rolov li që A, ku e dërme. U pasha se se edhe kja sania budalit nuk dhe qy që jam rujt, e ka zonë? A sa mëre puna që nuk dhe më rujt, e ka aja shtë i tënda, a ke pashpar t'yre, ka ka re, ka së dreshi. Ule, nuk vësej që rëzhu, i smet e ka re, ka bolon, që ka që? U dreshi sytë ja hongë, fande. Ajde. Oj, Sani! Ajde, ajde! Oj, Sani, oj, vëtë! Oj, gjë, s'ka jam pa qka u bo, këtë e Sani! Shui, shui, ka dhe qka u bo! Dhe s'ka mi! Haj, mërë, dhe t'po falj mërë se nga trishtove dresh që t'hongë! Qka u bo, se i ka dhe i smetit dhe qka hasbis! A ishe mi të shkollve pasaj? A si jam mi të shkollve, pa m'ka mi t'a ishtë të pëqe, m'ka oj! Kësh e qyqe? A ishme të gjysa dre, ishullë kërë titër e vetë nuk... O, dresë që sytë ja hongë të ti për i trendë, po qka hëngër dresë që ka u tri pa vatë? Atë paska zonë me nejkënë, pëse? Që është? Atë paska zonë me nejkënë? Jo, lësë kërë një më gërë nërshme, pëse më më të... O, ma, ma, në të nërshme, o, ma, sa një mës në hëllirat dhe lësë ka jem, se nërshme më sa onë në dhe litë të gjithë. Pa i tybe tjetër punë s'ke pasit ka hi dajakaj, pas ka shkel në vete qyqe. Ja, të që s'ka morë vesh, të në ditë në tëra henë t'i përsh në atë me shvalera s'pa mërë vesh. Pa i bërë e sënë? Pa që shke punë asit zunë, a me i smetë në zunë, me ganin zunë, ja. Je, ganin? Jo, vëllo, him do këtë kish morë vesh il mija i za drugës që përshka me shyqen. Ja, dhe që e ka përzije puna? Qysh më dresh që t'hongë me shyqen, pa ta kusherien me zveti. Allah il! Pasha zëtën e këm po edhe këtë i lirin aty më kaldzej e i kaldzova, tha pasha zëtën të mortën vemar. Për ty, sa njën tha të mortën vemar, dhe zhja qyqen një herë se në katon të pune, kur qysh jemi në të vëbët dhe që jesë, Pa kje i ka fajti, ma shtrije, ma kunde se ti ty bëngon. Allah, jo, dhe s'kam faj, o në pse hikjen këta punë i kom falë ujë për i punë dhe i cyqe. Pa i lësht ty për t'i kona pyca dhe që bo pa t'kër përshkojmë shëherë. U në runa, vallohet, do të përruaj sani, kur t'esh këta punë e mi. Vallohet, dhe ti dresh që kryta hon, kur së nalëm me këta shvalera. Na që dhe t'vjet janëm këtë, na që dhe t'vjet janëm këtë punë, kur burra tënës në kazon, ti që dhe t'vjet janë i së dëzunit. Pa kje qyqe e rekje s'mer mesh njerë dhët me hongër qështu? Ta dalë me ka të qaj, mirë qajnë më ka s'jel shumë që të më ropan prudë, vogër mi ka flikë, i më të grafitë. Oh, ja unë dresh që s'y të ti janë, oh, ka dole i ljës, ka dole se vesh pa të në gjesh i pak. Hajde, më ka fshi i kejtë unë i kalëzëm dhe me kanë unë e kanë përzi, se se asë më mojnë me. Oj, ka s'bi për kjo s'pedi asë me kanë ka përzi, e. Oh, ljës ka janë. Ati një e jara, oma.
E o vallohi s'ki qa një shenë dhe ti dalin. Sheqa, Hamdin, Ilmin, edhe Ilbin, edhe Shyqa, po shko ke Shyqa që qaj ka bo. Edhe me Shyqa, me ka o të rjetë përzirë punë e përës. Me ka o të... Po qyshe Shyqa, daj Shyqa në kako me disë farë. Me ka o të rjetë përzirë. Me Shyqa, na dishta qiti Shyqa në kjo... Unë ta qita, pas tash me të hongër dresi ty të nditën me metë me të nëzadru. Ish pas kesh vallohi, e dhe ta pesa ti ki pajet. Pa na i mingi kjeve që ka njësë. E je me kam përzimë. Me kam përzimë na? Hajte, me kam përzimë. Me ti në hisë me ditë kur të shnëvërshë. Jo, dhe s'kem, se s'lom ty më mhin hisë na, ja hi më bashkë jasë një me. Ish pas tani për të martën, kanë marë me në marë këto të zadru gajmiz. Pa. Kush, hajtë përshkëm shëher pak të hadrija që se nuk me zbatë. Morte nga pjozim bugar kështë përshkëm pazove, bërë qëka? E dhja tjerëve me amere, fiu, e dhe te? Bërë, nështë këtë da homëshna për i sholla shnëshës edhe ti. Se ty be, që është nështë të sëndel, hitë sëndel. I për shnëshën të ritë, morte. Po që qaj pas ka bomere, bërë, vetë i pas ka rodrisë që. Unë e nuk muj me dollë, pëse? E